unë ty. Gjino! Që mbajte një Çfarë pra? qëndrim të atillë. Çfarë qëndrimi mbajte? Pa turp. Pa turp, po edhe ti je pa dinjitet pra. Se nuk i shkohet njeriu në fytyrë duke i bërtitur, dakord? Ku po ti çfarë bëre tash? Çfarë bëj? Çfarë po bëj? Prite këtu për. Po flas. Dakord, ti erdhe duke bërtitur, o flok drejt. Se kaq mund të kapësh ti ke unë. Po ka çurrel. Vetëm flokët, vetëm flokët mund të kapësh. Vetëm flokët mund të kapësh. Vetëm flokët mund të kapësh, asgjë tjetër nuk kap dot ti nga unë. Si? Po ti kopjon valla, jo unë. Ti, unë koc. Po jo mor zotri se nuk kam nevojë fare unë, o zotri. Po nuk më kupton ti dhe mu, nuk më kupton dot ti mua. S'më kupton dot ti mua. Unë koc, koc. Vlla. Nuk jam mësuar unë me kocka. Nuk jam mësuar unë me kocka. Dakord? Si? Jo zagar je ti. Jo zagar, zagar je ti. Ti bën gam gam kot. Ti bën gam gam kot, ti bën gam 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 kaq bën ti vlla. Asnjë gjë më shumë. Asnjë gjë më shumë. Do ta ngresh tonin, do ta ngresh tonin o zë, ta ngre unë sa dush. Çfarë po bën tash? Çfarë po bëj tani? Po bën gam gam gam? Jo, jo, gam gam po bën ti vlla. Çfarë do këtu? Po flas. Çfarë do këtu? Çfarë do këtu? Ti je të më ngrit zërin të më ngrite. Nuk po të nuk po të ngre, nuk po të ngre zërin fare unë ty. Zero. Pse më ngrite, o kaçurrel? Unë ngrihem sa herë të më doj qefi mua. Flok drejt. Ik shiko shpirtin tënd zi, atë po të punë bëj. Kaq mund të bësh. Po ma shef o ju. Kaq mund të kaq mund të bësh ti. Kaq mund të bësh ti. Se nuk je as dinjitet asgjë, nuk je njerëzor. Nuk je njerëzor, kaq. Nuk je njerëzor. Ashtu? Nuk je njerëzor. Ulu tash. Si? Unë bëj çat më doj kokra qefit mua. Kokra qefit. Unë të ndjek edhe hap pas hapi, këmba këmbës. Kur të më doj, kur të më doj kokra qefit, ta nxij komplet, po dua unë. Ndjekësh? Po ta po të dua unë ta nxij. Ta nxij komplet. Unë jam errësirë. Po unë të nxij më keq. Se tash e di si mund të jesh ti, ti mund të jesh në një pikë e bardhë kështu me me shumë të zezë. E ta nxij dhe më keq. Më keq se mua, ashtu siç ti më mendon mua. Dakord, po se si jam unë, po ti s'ke shanse ta ta as ta mendosh. As ta mendosh nuk ke shanse. Po se do shohim gjithë. As ta mendosh nuk ke shanse. Hajde se do shohim televizor. Kujdes. Shumë kujdes. Shumë kujdes. Shumë kujdes. Kërcënim. Shumë kujdes. Merre si të duash. Si të duash ti. Si të duash. Si të duash. Si kërcënim, kërcënim duket mua. Po merre si të duash ti. Unë po them thjesht kujdes. Unë po them thjesht kujdes. Kaq. Mm, se çfarë do të bësh? Se çfarë se do bëj asgjë më do rri. Do shijoj kohën time këtu në këtë shtëpi. O Kristi. Do shijoj kohën time në këtë shtëpi. Çfarë do të bësh? Kur do i bësh prapë unë do shijoj kohën time në këtë shtëpi. Do i bësh prapë në tarracë. Kaq do bëj. Urdhëro, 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 urdhëro i nderuar, urdhëro, urdhëro, urdhëro. Unë buzëqeshja ime është më e bukur se ajo jotja, pavarësisht se ti ke bërë dhëmbët. Dakord? Do të të heqim nga këtu. Do të të heqim nga aty. Më pëlqen vetja, po, jo, sa ty jo i herë vallai, për atë zot. Sa të pëlqen ty vetja, nuk e di domethënë. Kristi. S'ka nevojë ta thuash ti. S'ka nevojë ta thuash. Se ti këtu këtu gabon. O shpirt zi. Këtu dallohet njeriu. Do ngelesh vetëm. Këtu dallohet njeriu. Ti ke hyrë vetëm. Po ca gjëra nuk ka nevojë që ti thuash. Se po ca gjëra i tregon. Njeri se ti nuk do veten tënde. Si? Atë e di ti. Nuk do veten tënde. Atë pastaj e kam unë në dorë.